Përshëndetje miq. Dita kaloi dhe ja ku takuam sërish në recetën e radhës. Receta e ditës së sotme është një gatim tepër i thjeshtë, kërkon vetëm 2 përbërës, sigurisht pa llogaritur erëzat. Do përgatisim një tavë me patate dhe djath kashkavall. Do përdorim 1 kg e 200 g patate, gati 200 g djath kashkavall, majdanoz kopur, vaj krip dhe piper. Vetëm me kaq përbërës mund të përgatisim një tavë tepër të shijshme. Mund t'i shtojmë edhe hudra, por unë do ta bëj pa hudra. Fillojmë me përgatitjen. Këtu kemi 1 kg e 200 g patate. Do t'i mbulojmë me ujë dhe do t'i vendosim në zjarr të zihen për 15 minuta. I vendosim në zjarr. I zihen patatet për 15 minuta, patatet janë zbutur, i shplam me ujë të ftohtë dhe i kemi gati. Tu kemi erzat, një tufë me kopër dhe një tufë me majdanoz. I bashkojmë bashkë dhe i presim. Bëjmë gati dhe tavën. E spërkati me pak vaj. Dhe e kemi gati. I pastrojmë patatet nga lëkura. Fillojmë të presim patatet rrethore. Me sistemimin e tavës. Kemi grirë gjysmat e patateve dhe do shtrojmë një shtres në tavë. Do t'i vendosim njëra mbi tjetrën. Ateve i pudrosim me pak krip. Pak piper. Pak vaj ulliri. Erëzat tona. I mbuloj me djath. Djath që shkrin sigurisht, djath kashkavall. Grim pjesën tjetër të patateve. Vazhdojmë të shtrojmë shtresën e dytë të patateve.
sërish dështojmë pak kryp. Pak piper të zi. Majdanos kokur. Do edhim dhe pak si për djathit. I mbuloj me djath kashkavall. I shtojmë dhe erëzat që ngelën sipër. Pak vaj ulliri. Ujë edhim në fund të tavës sepse e merr gati gjysmë gotë me ujë. Dhe direkt edhe në furrë në 200 gradë. E lëm tavën të piqej për 20 minuta në 200 gradë dhe tava jonë është në këtë gjendje. E lëm të ftohet dhe më pas e shërbejmë. Të dashur miq, kjo ishte edhe receta jonë për sot. Tavë me patate dhe djath. Gatitje dhe e shishme në konsumim. Faleminderit që më ndihni.